Në momente që ne vazhdojmë dhe flasim. Në fakt, në zonë ndodhen edhe efektiv të forcave të rendit, efektiv të forcave Shqiponia, të cilët kanë rrethuar vendin ku ndodhen pjesa kryesore apo pjesa më e madhe banorëve, të cilët mbajnë pankarta nduar dhe bajnë dhe fjalime ku tregojmë mënyrën se pse ata po mbajnë të bllokuar këtë segment rrugor. Ashtu në fakt si shihet edhe nga pamjet, janë efektiv të forcave Shqiponia, efektiv të forcave të rendit, një numër i madh i punonjësve të policisë. Në teren në fakt kanë zbarkuar edhe efektiv të policisë së shtetit, të policisë rrugore ku po monitorojnë po themi trafiku, se duhet thënë në fakt që është krijuar një kolaps le të themi në trafik, ku është bllokuar siç e përmend arteria kryesore e kryeqytetit, siç është edhe segmenti Unazës, ku kemi një dyndje të madhe të mjeteve, është një orar në fakt ku shumica e qytetarëve kthehen nga puna dhe duke se në fakt është bllokuar një nga rrugët kryesore të kryeqytetit. Ndërsa banorët në fakt Fabiola vazhdojnë me protestën e tyre, janë të vendosur siç e përmenda në mes të kryqëzimit të zonës së 5 Majit, ku vazhdojnë të jenë të mbajnë të bllokuar ende këtë segment të rëndësishëm rrugor. Ma nuk e di nëse mund të marrësh një prej qytetarëve të që është tashmë aty në protestë për ta pyetur se sa do të qëndrojnë aty dhe a kanë komunikuar së fundmi me autoritetet sa i përket shqetësimit të tyre për transparencë të kontratës për banesat e reja që ato kanë marrë. Nuk e di nëse mund të kesh ke mundësi të intervistosh një prej banorëve. Në këtë moment, në fakt, Fabiola kam pak të vështirë, pasi numri i personave ndodhet në një distancë të largët me vendin ku unë po raportoj, dhe për shkak se janë edhe mediat e tjera, cilat janë duke raportuar dhe kam pak të vështirë për deportuar saktësisht në vendin ku personat të cilët kanë organizuar këtë protest, janë duke mbajtur, po themi, një fjalim. Pak më vonë, nëse do ishte mundur, edhe unë mund të realizoja një intervistë me banorët të cilët. Ndërkohë, Ermal, aty është bllokuar, është bllokuar qarkullimi automjeteve? Për shkak të turmës së qytetarëve? Është bllokuar totalisht qarkullimi i mjeteve, të cilat të gjitha mjetet që lëvizin me ses drejtimi nga po themi nga kryqëzimi i zogut zi në drejtim të Brylit, të dy asenset e drejtimit janë të bllokuara, siç e përmenda në zonë përveç efektivit të policisë së rendit, të cilët janë në një numër mjaft të madh, në teren kanë zbarkuar po themi edhe efektiv të policisë rrugore, ku po bëjnë të mundur devijimin e mjeteve, mjetet të cilat drejtohen po themi nga kryqëzimi i zogut zi në drejtim të zonës së Brylit, dhe më pas është bërë një devijim i këtyre mjeteve për të bërë të mundur lëvizjen e qarkullimit. Pasi siç e përmenda, është nga zonat kryesore, një arterie kryesore e Unazës së kryeqytetit, e cila tashmë është e bllokuar saktësisht kryqëzimi 5 Majit. Qartë, Ermal, unë të falenderoj për këtë raportim të parë për këtë situatë në këtë moment dhe do të rilidhemi sërish pak çaste më pas. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.